Ju përshëndesim të nderuar televizionistë dhe ju ftojmë në minutat e emisionit Shëndeti Juaj. Në këtë puntat do të flasim për sëmundjet e ortopedisë. Çfarë është ortopedia në fakt dhe të gjitha patologjitë që ajo përfshin? Për këtë qëllim kemi të ftuar në studio mjekun e Spitalit Rajonal të Durrësit, shefin e shërbimit të ortopedisë, zotin Eritan Myderizi. Përshëndetje zotin Myderizi, mirë se keni ardhur në studion ton. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Atëherë të ndalemi pak tek ortopedia. Çfarë është ortopedia si degë mjekësisë dhe me se merret ajo? Ortopedia është ajo degë mjekësisë e cila merret pikërisht me diagnostikimin dhe me trajtimin e sëmundjeve të aparatit lokomotor. Duke qenë se sëmundshmëria e aparatit lokomotor është e gjerë edhe gama e pacientëve është goxha e madhe, ne mund t'i ndajmë në dy së mundshmëri kryesore të cilët trajton ortopedia, janë problemet e fituara traumatologjike të aparatit lokomotor, pra merret me trajtimin e të gjitha ato defekteve të aparatit lokomotor që vinë si pasojë e traumës, që te kjo në varësi të traumës mund tjetë e ndryshme, që mund tjetë që nga trauma rrugore, trauma sportive, trauma e thjesht në shtëpi që ndodhë zakonishke moshtet e vjetra, dhe pjesa tjetër e sëmundjive që trajtojnë ortopedi janë sëmundjet të lindura dhe të fituar të ortopedike. Sëmundjet lindura janë pikërisht të defektet të aparatit lokomotor që vjen në reqin në lindjen e fëmijës dhe nga e cila ka marrë dhe emrin pikërisht ortopedia që nga greqishtja e lashtë dhe të fëmijë drejtë dhe arsyeja e krijimit të kësaj dege ishte pikërisht për të trajtuar problemet e lindura të aparatit lokomotor, dhe tashmë ka marrë një gamë të madhe trajtimi i sëmundjeve të fituara të aparatit lokomotor. Në sëmundjet e fituara të aparatit lokomotor mund të fusim sëmundjet që vinë që nga problemet romatizmalet, të cilët në fund të fundit sot kanë gjetur një trajtim shumë mirë ortopedik, pra kanë një zgjidhje ortopedike në fund me operacionet që realizohen për zëvendësimin e kyçeve, që është një degë veçantë ortopedisë, që është ajo që quhet artroplastika, që sot në botë ka një zhvillim goxha të madh, po dhe në vendet tonë në këtë 10 vjeçarin e fundit ka marrë një zhvillim shumë të madhë. Kemi pasojat e sëmundjeve neurologike të moshave të hershme apo dhe moshave të vonshme, të cilët dhe këto gjenë një zgjidhje ortopedike në fund të tyre, në përmjet ndërhyrjeve që bëhen për regullimin aty në disbalansave muskulare që ndodhin nga sëmundjet e këtit sistemi, po këshu janë sëmundjet tumoret që për fatë mirë janë në një përqindje shumë të vogël, të morët aparatit lokomotor, por dhe këto trajtohen pikërisht nga ortopedia, në bashkëpunim kuptot edhe me shkencët me degët tjera, si kurse është onkologia, pra janë pak më komplekse në trajtim, po këshu dhe infekcionet e aparatit lokomotor, të cilët dhe këto trajtohen pikërisht nga ortopedia. Po. Nësot të pakten, sepse këto kanë veçantile dhe në qëndrat numri i pacientve dhe së mundshmëria, mund të flasë për Spitalin Rajonal të Durrësit, ku pjesa më e madhe pacientve që ne trajtojmë janë pikërisht trauma, edhe për vetë faktin që Durrësi është një qëndër e madhe dhe trauma është evidente, si trauma rrugore, ku Durrësi është qendër kryqëzim rrugësh dhe ka goxha traumë rrugore, po kështu dhe traumat e tjera. Në Spitalin Rajonal Durrësit ne trajtojmë pothuajse të gjithë traumat, përveç traumave të kolonës, të cilët nuk trajtojnë këtë ne, po qonë në qendrën universitare të traumës. Në Tiranë, po? Në Tiranë. Ndërko, ajo traumë më shpesh, më e hasur, në me thënë, në të këta pacient që vinë të kjo, cira është, kush mund të klasifikohet? Atëherë, përsej për këtë traumës, trauma më shpesh që paraqiten në spital, është trauma rrugore, aksidentet automobilistike, është trauma
më shpesht dhe kjo prek më tepër moshat e reja, të cilët janë dhe personat janë të përfshin në këto aksidente. Është trauma e punës është më e pakët, pra që trauma që ndodhë në ambjendet e punës, për vetë dhe kontrolin që ndoshta ka këto vite funit të sigurisë në punë, ka qenë më e pakët, po dhe kjo është një traumë faktike që ndodhë, edhe kjo prek moshat e reja. Pase kemi dhe traumë sportive, në të cilën përfshihen pikërisht këto dëmtimet që zakonisht ka artikulacioni i gjurit, që dhe artikulacioni i kavilljes, që është më shpesh në dëmtimet gjatë aktiviteteve sportive, edhe këto trajtohen në spitalin rajonal Durrësit, është edhe trauma në ambjendet e shtëpisë, që është një traumë e cila prek zakonisht moshat e vjetra, që ndodhë nga rëzimet të thjeshtë të voglet të tyre, që në njerëzit normal mund mos japin absolutisht asaj lloj problemi, por ke këto mosha për arsyet problemeve që kanë me cilësinë e kockës, osteoporozës, që është evidente, ndodhin frakturat të shpeshta, sidomos të njëjës së dorës, polusit distal të radiusit, ashtu dhe të artikulacionit kokso-femoral, që janë dhe më problematiket dhe më të vështirat problemet të këtyre moshave. Doktor, juve thatë që janë dy lloj formash kryesore, ato të lindura dhe ato të fituara gjatë jetës. Ndërkohë që u ndalëm pak sa tek traumat rrugore që vinin për shkak të aksidenteve dhe ky në fakt është një faktor, por që mund të themi për sëmundjet e lindura në fushën që ju lëvroni? Po, sëmundjet e lindura, dy janë problemet kryesore që ne hasim si sëmundjet e lindura, të aparatit lokomotor që janë më të shpeshta. Sëmundshmëria është shumë e madhe dhe rastet të veçanta që me një frekuencë shumë të vogël mund t'i hasim, por dy patologjit që hasin më shpesh, më frekuente në spitalin rajonal Durrësit, po kështu dhe në spitalet e tjera, pasi frekuenca e këtyre dihet nuk është se sezonale, janë problemet e lindura me artikulacionin kokso-femoral, që është ajo displazia zhvillimore acetabulit, që sot me përkujdesin që bëhet për parandalimin dhe diagnostikimin e hershëm të saj, ka pas rezultate gjëja pozitive, është edhe në basë kësaj më shpesht është problemet që deformimet e këmbës, që është një patologi tjetër e lindur, që është pesekunovarusi, një deformimi lindur i këmbës, e cili është më rrallë se kjo e para, është më e diagnostikushme, sepse diagnostikohet shumë kollaj, shikohet me sy, por që të dyja këto, kur trajton pikërisht në momentin e me njëherë, këto kanë sukseshës shumë të larta të trajtimit, rezultatet i kanë shumë mira. Në qofë se këto hasë vinë ke mjeku për trajtim, ke ortopedi vonë, atërë dhe rezultatet e trajtimit tyre janë më të dopta. Po. E ndërkohë që mund të themi me forma me të cilat prezentohen së mundjet patologjike dhe themi ortopedike, si vinë ato në simptomat dhe themi me cilat prezentohen? Tashil, dhe kur flasim për simptomologjin e aparatit lokomotor, do t'i ndanim në traumën e cila është urgjens, pra dihet që në bas një aksidenti, e do paraqitet urgjent dhe ka një diagnoz po thuajse të vënd që është e presupozuar me njëherë mbas traumës që dhe pacienti vetë apo të afërmit e din që ky ka një dëmtim që mund të ketë një thyrje. Ndërko, simptoma kryesore ortopedisë është dhimbja. Kuptohet në sëmundjet kronike, përveç atyre që diskutum deformimit që problemit lindur, që është i lindur, është dhimbja.
ku në këtë grup ose me këtë simptom vin në përgjithësi pacientët të cilët kanë probleme reumatizmale, trauma minore, pacientët me probleme onkologjike, pra dhimbja e aparatit lokomotor dhe në një farë mënyrë dhe humbja e funksionit të aparatit lokomotor janë dy simptomat kryesore të që mund të vijë një pacient në tek ortopedi. Në momentin që pacienti paraqitet tek ortopedi, tek ju në rastin konkret, cilat janë hapat e mëtejshëm, ekzaminimet apo si veprohet në për të marrë parasysh se çfarë sëmundje ka dhe si do trajtohet më pas? Ortopedia ka gjë të mirë, sepse diagnozën e ka pak më të thjeshtë nga ndoshta nga degët e tjera. Radiografia e thjeshtë është ajo që ne na jep një informacion tepër të mirë dhe tepër të saktë për problemin që mund të ketë pacienti dhe mund të themi që mbi 90% të rasteve të pacientëve mund të diagnostikon, mund të vendose diagnoza thjesht me atë radiografin që gjithse kush e ka dëgjuar, një grafi me dy projekcione cilësore, kuptohet që një radiografi cilësore, mund të japi diagnozën në 90% të rasteve. Pastaj, sot ka shumë teknika imazherike, të cilët janë në funksion të vendosjes së diagnozës, por dhe të një informacioni më detajuar për problemin që mund të ketë. Sepse, thashë se diagnozën kryesore e vetë radiografia, për kështu kemi skanerin, me anë të cilës ne mund marrim një informacion akoma më të madh për problemin që ka pjesa kockore, pra në qoftë se kemi me nozologji që ka prekur kockën, ku skaneri ne jep një informacion shumë më të saktë se radiografia, kemi rezonancë magnetike, e cila dhe kjo na jep informacione shumë më të holësishme edhe për prekjen e indeve të buta. Pastaj ka eko zakonçme mund të na japë informacione shumë të mira për dëmtime që mund të ketë në muskuj, apo për të vënë një diagnozë të shpejtë të saj. Dhe në momentin e vendosjes, po, të diagnozës më pas, meret në trajtim, në që forma? Format e trajtimin në ortopedi janë të ndryshme, dhe më thënë mund të flasim që nga trajtimi konservativ varet nga patologia, po një sëmundje thjesht reumatizmale, një artrit, një mund të trajtohet fare mirë me trajtim medikamentoz, që mund gërshetohet dhe me fizioterapia, po me ndërko për probleme, në varsit të probleme, dhe më thënë ka dhe zgjidhje. Sot mund të themi që me zhvillimin që ka marrë ortopedia, mund të japë zgjidhje një pjesës më të madhe të problemeve që janë. Ortopedia është lidhur shumë me teknologjinë, dhe sot mund të themi që teknologjia ka arrit nivele goxha të larta në lidhje dhe me ortopedinë, në zbulimin e implanteve, jo vetëm në trajtimin e traumës, por kemi dhe zbulimin e protezave në të formave të ndryshme të gjitha në shërbim të zgjidhjes së këtyre problemeve ortopedike. Kote e fundit janë futur metodat mini-invazive në ortopedi, sidomos në trajtimet në traumë, ku në përmjet implanteve të veçanta nuk bëhet ma e ndërhyrja klasike, përbëhet në ndërhyrje mini-invazive, të cilët arrin të korrigjojnë problemin dhe pacientit të rehabilitohet shumë më shpetë se sa që ka qenë për para me ato trajtimet klasike. Po. Ndërko, doktor Neritani, qëfar mund të themi në lidhje me faktorët që shkaktojnë probleme patologjike në fushën e ortopedisë? Thash që faktorët janë të shumët, pasi edhe gama e probleme që trajtojnë ortopedia shumë e madhe. Pra, thash që faktorët traumë,
Kemi dhe faktorat e lindur dhe të fituar, të cilët se cili në vetë vete mund të minimizohet. Më të në që nga trauma, se këtu lindë dhe e problemi se si mund përandalon këtë faktor, që mund të shkaktojnë këtë probleme. Trauma kuptohet, duke qenë se pjesën më madhe është e lidhur me traumën rrugore, kuptohet që të gjitha masat që merren në drejtim të minimizimit të aksidenteve rrugore, ulja e shpejtësisë normalisht, kuptohet që këto do të shkojnë në minimizimin e kësaj traume. Po kështu, në përmjet masave sigurisë që merren në punë, minimizohet edhe trauma e punës, që dhe kjo është një faktor të përrëndësishëm, pra gjithmonë masat e sigurisë më tepër në punë, do të minimizonin gjithmonë më tepër aksidentet në punë. Përse përket traumës sportive, dhe kjo, pavarësisht se duket sikur është diçka që nuk kontrollohet, dhe kjo është tepër e kontrollueshme, sidomos bëhet fjalë për ato që janë amatorë në sport, sesa profesionistët kanë një kulturë në mënyrën e stërvitjes dhe në mënyrën e luajtjes, në përgatitjen që ato i bëjnë aparatit lokomotor, ndërkohë për amatorët, të cilët nuk e kanë këtë lloj kulture, ke këto traumat janë më të shpeshta sesa tek profesionistët, edhe vjen si pasojë mos përgatitjes para prake, para se të futen në aktivitet sportiv, që dhe kjo ka ato të vetat, më thënë që nga ato stretchingit, ka janë nxemja para lojës e gjithët, të cilët edhe këto minimizojnë këto traumat në sportive. Ndërko, për të parandaluar këto frakturat që vinë ke moshat e treta, moshat e vjetra, është pikërisht e kujdesi që duhet bërë ndaj osteoporozës, që është kryesorja në parandalimin e këtyre. Bota sot ka projekte nga më të fuqishmet për prevenimin osteoporozës, pasi është llogaritur që kosto e trajtimit të osteoporozës e shumë e komplikacioneve që vim pikërish nga kjo thyrjeve, shumë më e male se sa ajo që do të nevojitit për parandalimin e saj, pra për të ruajtur cilësin e kockës. Dhe për këte është e nevojshme, sidomos të këfemrat të cilët janë në njërë pas menopauzës, që duhet bëjnë një kontrol rigoros të tyre, të bëjnë një ndjekje për të majtur në kontrol pikërish këte së mund shmëri që është osteoporoza, e cila në momentin që komplikohet edhe me fraktura, kryon goxha probleme, jo vetëm për personin që i ndodhë, po edhe për ortopedin dhe shëqërin, pasi e shumë e vështirë trajtimi tyre, me gjithë ato avantajët teknologjike që ne kemi sot. Pra ne, për ndalimi osteoporozës, mund toja që është një ndër kërkesat e sotme, ndaj mjekësis dhe shëqërisë. Dhe shëqërisë, po. Ndërkohë ju përmendët pak më lartë së mundjen e reumatizmës. Së mundjet e reumatizmale. Reumatizmale. Ndërkohë, dijen pak a shumë nga ana populore se kush janë faktorët që e kryojnë reumatizmën, por e mira do ishte ti përmendim, po këshu edhe masat parandaluese për të para prirë. Me termin e reumatizm, në më zënë, nga ana populore përmendin të gjithë problemet që kanë të bëjnë me kyçet, por kemi smundjet e mirëfill të reumatizmale, kemi dhe osteoartritet, të cilët në të vërtet janë ato që zënë dhe pjesën më të madhe të problemeve që trajtohen nga reumatologët, por që në fund kërkojnë edhe trajtimin ortopedik. Faktorët e smundjeve reumatizmale janë të shumëta, një pjesë janë dhe idiopatike, që nuk dihet arsye, origina, që nga faktorët genetik akuzohen, ashtu dhe faktorët infekcioze e gjitha, ndërkohë problemet të kyçeve kuptohet që japin edhe traumat, të cilët një traumë e artikulacionit në momente më të vonshme
rezulton në një artroz të tij në bllokim, pra një problem që mund ta themi në gjuhën popullore romatizmal të tij. Ortopedia ndërhyn në këto momente, thash që në trajtimin konservativ, pra nëpërmjet përdorimit të medikamenteve antiinflamator, të cilët ulin atë simptomat e kësaj sëmundje, nëpërmjet fizioterapisë, po ashtu dhe në mënyrë kirurgjikale, duke bërë riparimin e këtij artikulacioni, që mund të jetë riparim pastrimi i tij në rastet kur janë dëmtime të pjeshme, apo dhe zëvendësimin e plot të tij në rastet kur kemi dëmtime të avancuara të kyçit që realizohet nëpërmjet vendosjes së këtyre protezave. Ndërkohë ju jeni në kontakt përditshëm me një pjesë të madhe pacientësh që vijnë të vizitohen, mjekohen dhe më pas kurohen në lidhje me sëmundjet e ortopedisë. A mund të kemi një klasifikim se kush preken më shumë dhe cilët janë, cila kategori meshkujt, femrat dhe moshat kryesisht? Nuk është se ka ndonjë ndarje për këtë punë, por ajo që është parë është që në varësi të grupit të sëmundshmërisë që trajton ortopedi, kemi dhe ato ndryshimet e raporteve, për shembull që po ta fillojmë po nga trauma. Trauma rrugore dhe trauma punës dhe jo sportive, meshkujt dhe moshat e reja. Ndërko, trauma në shtëpi, për vetë faktin edhe që osteoporoza është një problem më i shprehur tek femrat që ka lidhje me ato ndryshimet hormonale që ndodhin pas periudhës së menopauzës, prek më tepër moshat e vjetra, pra mund të themi moshën e tretë mbi 60 vjeç dhe kryesisht seksin femër. Domethënë kjo për sa i përket traumës, për problemet traumatizmale osteoartritet nuk është se ka ndonjë diferencë madhe ndërmjet meshkujve dhe femrave. Ndërkohë për patologji të veçanta, për shembull luksacioni koksofemoral, që është një patologji e lindur prek më tepër femrat, ndërkohë deformimi tjetër pesekunovarusi prek më tepër ka një raport më tepër tek të lartë tek meshkujt. Pra në varësi të sëmundjes, duke qenë se sëmundjet janë të ndryshme, përsa i përket shkakut dhe pasojnë e kanë të njëjtë, pra kanë probleme të aparatit lokomotor, atëherë dhe këto lloj raportesh i kanë të ndryshme. Por në vijat përgjithshme kjo është ajo që prezentohet. Ndërkohë doktor Neritani, ç'i mund të themi për ortopedin pediatrike? A është e hasur tek ju ndërkohë që jeni në aktivitet përditshëm pranë spitalit? Ortopedia pediatrike është ajo që merret pikërisht me trajtimin e sëmundjeve të lindura dhe zhvillimore. A ka fëmijë që vijnë edhe ankohen në lidhje me këto probleme? Ka një numër fëmijësh për ato patologjitë që unë sa po përmënda, për luksacionin dhe pesekunovarusin, të cilët ne trajtojmë më tepër në spitalin e Durrësit, po kështu kemi dhe patologjitë tjera që hasen më shpesh në spitalin rajonal të Durrësit, që janë këto osteokondritet, që në fjalë më të thjeshta janë dëmtimet që ndodhin të kokës femurit si pasojë e mos furnizimit me gjak, që është një sëmundje veçantë që një vetë me emrin morbus Perthes në patologji, e cila edhe kjo ka një trajtohet, kemi pacient që vinë dhe trajtohen me këte patologi, po këshu janë një sërë sëmundjesh të lindura. Ne trajtojmë veçanërisht në spitalin e Durrësit, kemi ngritur një unit për trajtimin e një sëmundje tepër të rrallë, që është osteogeneza imperfekte, që është një sëmundje lindur genetike që ka të bëj pikërish me defekte në prodhimin e kolagjenit, që është një lëndë e cila merë pjesë në formimin e skeletit, strukturës kockore, dhe mungesa kësaj bënd që këto kocka të jenë të thyeshme. Dhe këto fëmi, dhe më thëmë, prezentohen me thyrjet e shpeshta, me frekuenca nga më të ndryshmet, por mund temi që
pacientët që ne ndjekim kanë 3 deri në 5 fraktura në vit si pasojë e kësaj smundje, dhe që trajtohen me sukses në spitalin e Durrësit edhe në lidhje me një bashkëpunim që ne kemi patur me mjek gjerman. Po. Dhe trajtohen me sipas protokolleve bashkohore, trajtohen nëpërmjet marrjes dhe një medikamenti që janë bifosfonatet, të cilët janë parë që janë shumë rezultative në parandalimin e thyrjeve. Pra kapet që në momentet e hershme, në mënyrë që të mos avancoj, dhe ti pra në varësi të sëmundshmërisë që ka një numër pacientësh pediatrik që ne trajtojmë. Shqipëria është një vend i vogël, po kështu spitalet rajonale kanë akoma më të vogla të numrin e trajtimit të këtyre sëmundjeve të mirëfillta ortopedike. Në Tiranë është një qendër shumë e madhe që është qendra kombëtare ku trajtohen këto, po në varësi të sëmundjes bëhet dhe trajtimi. Kështu që ka sëmundje që trajtohen shumë mirë në spitalin rajonal të Durrësit, të tjera pasaj që mund mos trajtohen dot nga ne, mund të dërgohen në Tiranë. Doktor Nëritani, ka raste që pacientët të cilët vizitohen në lidhje me smundjet ortopedike do të kalojnë edhe fazën tjetër si që është edhe ndërhyrja kirurgikale apo operacionet e ndryshme. Që mund të themi për këtë grup pacientësh dhe post operacionin, a kanë efekte në jetën e më vonshme apo në varësi të trajtimi që i bën vetë njeriu? Atëherë operacionet bën, sam atëherë kur kanë indikacionin për të bërë, pra që teknikat e tjera që konservative apo fizioterapia gjitha kanë nuk japën rezultat, atëherë ndërhyrjet kirurgjikale janë më të këshillueshme dhe janë këshillueshme në varësi të sëmundjes. Ajo që vlen për të përmendur, ortopedia ka një, domethënë, trajtimi i sëmundjeve në mënyrë kirurgjikale nuk është se përfundon thjesht me kirurgjinë. Ajo që unë doja t'i jap edhe si informacion, por duhet të vazhdoj dhe me riabilitimin, që është tepër i rëndësishëm, i cili shpesh edhe ndërpritet. Pra, si nga ana e pacientit, i cili mjaftohet vetëm me trajtimin kirurgjikal, lënë bazdore trajtimin me fizioterapinë, e cila është e përrëndësishme që të arrijë suksesi plot i interventit. Po, ndërkohë që jemi tek fizioterapia, a është e këshillueshme ajo edhe në momentet që qytetarët në përgjithësi, njerëzit nuk kanë probleme të tilla ortopedike, por thjesht kanë dëshirën ta ushtrojnë, apo këshillohet vetëm në rastet kur shfaqen këto probleme? Është fizioterapia duhet bërë atëherë kur duhet, pra sidomos problemet që kanë lidhje me ortopedinë edhe me reumatologjinë që shpesh janë të lidhur ortopedia dhe reumatologjia në trajtimin e pacientëve. Trajtimi me fizioterapi është i domosdoshëm. Është mëse i domosdoshëm për të arrit atë rezultatin maksimal që ne duham. Por, fizioterapia gjen një mund përdoret edhe pa shumë më të ndërhyrin nga ana ortopedisë, sidomos tek trauma sportive. Apo është edhe një pjesë e fizioterapisë që përdoret sot, edhe thjesht një masazh relaksues që mund të jenë të lidhur me një kontraktur që mund të kesh. Fizioterapia sot është tepër e domosdoshme për jo vetëm për trajtimin e probleme ortopedike apo reumatizmale, por edhe në jetën e përditshme mund të avancojt ajo gama e trajtimit nga ana fizioterapisë. Doktor Nëritani, do doja ndalesha pak edhe në sëmundjet që prekën pak më lartë reumatizmale. Cili është mjekimi më i mirë që i shërben këtyre sëmundjeve, pse jo dhe në kushtet e shtëpisë? Që se trajtimi sëmundjeve reumatizmale është shumë i gjerë. Më thamë që është në varësi të stadit që është ajo sëmundje, në varësi të kushteve të pacientit,
gjendjes aktive të ti, dhe varion, thamë, që nga ushtrimet, që është më e thjeshta, trajtimi medikamentoz i ti, që domethënë nuk kupton antiinflamatorët për paksimin e dhimbjes, po kështu sot kanë gjetur përdorim edhe integratorët, që janë substanca lëndushqyse për artikulacionet, që përdoren gjërësisht, për, sidomos për pacientët që kanë probleme reumatizmale, apo për parandalimin e tyre, po kështu dhe trajtimi kirurgikal e tyre. Pra nuk mund të themi që ka një, ky është trajtimi më i mirë që mund t'i bëhet, e është në varësi të stadit të sëmundjes, edhe në varësi të saj është edhe mjekimi i dur. Ndërkohë mbi pesha si ndikon doktor në këto sëmundje? Si kudo, edhe mbi pesha është problem. Kuptohet që artikulacionet të cilët janë peshë mbajtëse, nga mbi pesha kuptohet që kanë një konsum shumë të madh dhe ato proceset degenerative janë më të përshpituara. Ilaçi apo medikamenti që është më i mirë, më i fort për kockat, mënyrë që mos kenë probleme me osteoporozën njerëzit? Shikoj, osteoporoza në vetvete nuk është se ka një medikament i cili është çudi bërë specifik. Edhe osteoporoza është në varësi të stadit. Kur fillohet trajtimi, është medikament i dur. Kështu, domethënë mund fillohet që me përdorimin e integratorëve të kalciumit dhe vitaminës D, të cilët suplementet e tyre në një farë mënyrë e mbajnë këtë, parandalojnë osteoporozën në stadet fillestare. Më vonë pasaj është i këshillueshëm përdorimi i hormoneve, sidomos në femrat të cilët në periudhën e menopauzës kanë shrregullime të tyre hormonale, atëherë mund të bëhet pikërisht rregullimi i këtyre hormoneve, i këtij çekuilibri, i cili stabilizon gojxhall dhe parandalon osteoporozën. Po kështu, janë përdorimi i hormoneve të tjera si kalcitonina, që edhe ky ka gjetur përdorim për trajtimin e osteoporozës apo frakturave që vijnë nga ajo. Medikamentet më të përdorura sot që është në stadet më të avancuara të osteoporozës janë përdorimi i bifosfonateve që gjendet në forma të ndryshme, të cilët ndikojnë direkte në strukturën kockore, në forcimin e masës kockore dhe janë sot medikamentet të cilët përdoren gjërësisht për parandalimin e frakturave që vinë nga osteoporoza dhe janë medikamente që përdoren për i kohë gjatë, por që duhet të monitorohen bërje fotodensitometrisë që përcakton pikërisht nivelin e osteoporozës është tepër e rëndësishme për trajtimin e saj, po kështu për osteoporozën është shumë i këshillueshme ushtrimet fizike, pasi dihet që kocka për të forcuar kërkon impulse fizike në mënyrë që të depozitohet kalciumi dhe të rritet masa kockore, kështu që është tepër e domosdoshme që të gjitha këto që tham të shoqërohen dhe me ushtrime fizike që vijnë që nga ecja e thjeshtë për disa kilometrash në ditë, po ashtu dhe ushtrime specifike që ka për osteoporozën, sidomos për kolonën, të cilët mund të meren të gjithë fizioterapeut, apo tek mjek reumatolog apo ortoped, që kushdo që ka e ndjent nevojshme që të trajtohet, mund të shkoj dhe të konsultohet për këto probleme. Në një farë mënyre, doktor Nitani, për gjatë gjithë bisedës tonë, cekëm informacionin e duhur në lidhje me sëmundjet ortopedike, por gjithashtu edhe në një farë mënyre këshillat e duhura që duhet të kenë qytetarët të thjeshtë për dhe pacientët që trajtohen nga këto sëmundje. Të doja në mbyllit të këti emisioni një mesaj drejtuar qytetarëve, cili mund të ishte e? Ne sot folëm për ortopedinë, cila shumë e gjerë dhe ndoshta me kaq pak minutë. Tash ne nuk mund të arrim të japim një informacion detajuar, po munduam që të japim një informacion përgjithshëm për atë çka duhet. Ajo që unë paka shumë i ceka dhe gjatë bisedës, që ato momentet të cilët janë tepër të rëndësishme,
përveç traumas, unë dhe këm gullje tek trajtimi osteoporozës, që është shumë i rëndësishëm, për parandalimin e thash këtyre frakturave të cilët janë problematike jo vetëm për pacientin, por edhe për shoqërinë. Pra, ka një impakt shumë të madhë edhe në shoqëri dhe në trajtimin e pasëm tyre. Pra, ne parandalimi i kësaj, pra luftimi osteoporozës, në i farë mënyre do të na parandalote këto fraktura dhe do të ulte dhe atë impaktin e madhë negativ që kanë këto në... Do të kishme dhe një jetë shëndetshme më të mirë tek shoqëria shqiptare. Duke qenë se pjesa më e madhe e këtyre frakturave janë dhe invalidizuese. Ndërkohë tek fëmijët, ai mesazhi që unë do jipja është e përmenda dhe më parë që diagnostikimi sa më i hershëm i tyre është cilësi për një rezultat sa më pozitiv të trajtimit. Pra që do të këm gullje, sidomos për ato dy nozologjit janë më frekuente, që është luksacion e koksofemorale dhe pesikvinovarusi, që gjithë mjek konsultor duhet tjetë sa më i kujdeshëm në evidentimin e tyre dhe në drejtimin tek specialisti, në mënyrë që po kapën fazat e para, ato kanë shërim pothuajse të plotë. Doktor Nëritarin, të falenderoj për gjithë shka thamë në studion tonë, sigurisht duke trajtuar sëmundjet ortopedike. Jeni gjithmonë i mirëpritur në radio-televizionin Adrianet. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ishim në minutat e emisionit Shëndeti Juaj, ku biseduam bashkë me doktor Nëritan Myderisin, shefin e shërbimit ortopedist në Spitalin Rajonal të Durrësit në lidhje me sëmundjet e ortopedisë. Unë besoj se kemi qenë të vlefshëm në gjithë shka thamë në këtë studio. Faleminderit shumë për vëmendjen e kushtuar, bashkë me u pafshim.